Një ditë, Padre Pio po ecte në shoqërinë e fretërve të tjerë. Njëri prej tyre ia tërhoqi vëmendjen te një zotëri që qëndronte në turm. Ai ishte një shkrimtar i famshëm që kishte mbërritur nga Milano për të takuar shenjtin. Sa mirë që ke ardhur kaq larg për të më parë. A ke ndonjë libër lutjesh në shtëpi? Pyeti Padre Pio. Shkrimtari e pa i hutuar dhe shenjti përfundoi. Mund të kishe kursyer edhe kohë, edhe para, sepse një të falim i mari, birim, vlen shumë më tepër se çdo udhëtim.